Sot vazhdojmë mësimin e radhës, puna me të dhëna, paraqitja tabelare. Përkujtohu në mënyrën e mbledhjes, paraqitjes dhe interpretimit të të dhënave që i mësove gjysmë në vjetorin e parë në temën 5. Statistikat, gjegjësi vlerat mesatare që përdoren për krahasimin e një grupi me të dhëna, janë mesatarja, moda, mediana dhe rangu. Statistika është dega e matematikës e cila merret me përpunimin e të dhënave. Në vazhdojmë të tjerë. Shembull, antarët e një klubi për ushtrime i kanë shënuar kilogramet e humbura i gjatë muajit të fundit. Pra, prej në 0 dhe në 2 kg, frekuenca është 6. Do më thëmë prej në 2 dhe në 4, 4 antarë, prej 4 dhe në 6, 3, prej 6 dhe në 8, 1 antarë, dhe prej në 8 dhe në 10 kg, 1 antarë. Sa antarë kanë humbur më pak se 2 kg, pyetja e parë? Pyetja e dytë, sa antarë kanë humbur 4 kg ose më tepër? Dhe pyetja e tretë, a thua si pas të dhënave në tabelën mund të përcaktohet se askush nuk ka humbur nga masa e vetë trupore? Si dhe pyetja e fundit, sa antarë janë të antarësuar në klubin për ushtrime? Vërim pyetjen e parë nga tabela, sa antarë kanë humbur më pak se 2 kg. Pra, është e para, do më të prej në 0 dhe në 2, janë 6 antarë. Pra, përgjigja është në 6. Sa antarë kanë humbur 4 kg ose më tepër, do më të 4 e më tepër, këto janë 3 antarë, pasi bën pjesë dhe 4-si. A thua si pas të dhënave në tabelë mund të përcaktohet se askush nuk ka humbur nga masa e vetë trupore. Këtë nuk e vërejmë në tabelë, do më të një jo. Dhe sa antarë janë antarësuar në klubin për ushtrime? Këtu janë 15 antarë, dhe 6 plus 4, 10 plus 3, 13, plus 1, 14, plus 1, 15. Pra, kjo ishte legjimi i tabelës. Shembull tjetër, kohra të në sekonda të nevojshme për zgjidhjen e mozaikut nga ana e 10 nxënësve është 26 sekonda, 33, 51, 63, 28, 38, 42, 59, 20, 25. Plotësoj tabelën e frekuencës për të paraqitur të dhënat. Pra marrim tabelën, kohën e kemi në sekonda të me vizat dhe frekuencën. Pra 30 deri në 40, i numrojmë, kemi prej në 20 në 50, prej 50 në 60, dhe prej 60 dhe në 70. E para prej në 30 dhe në 20 kemi 1, 2, 3. Pra është 33, 38 dhe 20. Mande prej 20 dhe në 50, i kemi këto antarë, 4 janë, 26, 28, kemi 22 dhe 25. Pas marim pre 50 dhe në 60. Pre 50 dhe në 60 është 51 dhe 59, 2 janë, dhe pre 60 dhe në 70 kemi 1 antarë, do më thënë 63. Detyra e shtëpisë, faqja 292-293, detyra 4 dhe 5. Ditën e mirë dhe mirë u dëgjofshit.